Mosmërimi nëna tjetër. Po jo. Në Gjirokastër turizmi po i nxjerr vizitorët jashtë qytetit për të zgjatur koqëndrimin e për të njohur monumentet unike të trashëgimisë së kulturës dhe artit mesjetar. Mes ngjarjeve që po shoqërojnë çeljen e sezonit turistik, manastiri i Spiles në faqen e malit të Lunxërisë po promovohet si një destinacion kryesor për vizitorët aventurës dhe të apasionuarit pas historisë dhe natyrës. Është një manastir i njohur për banorët e zonës, por njihet pak për vizitorët që vinë ose edhe vetë nga banorët e Gjirokastrës apo agjenci turistike, guidat e kështu me radhë. Është një atraksion i veçantë turistik sepse është një objekt kulti, por njëkohësisht shërben edhe për të gjithë ata turistë që preferojnë aventurën. Ka eci në natyrë, ka natyrë tërheqëse, ofron disa gjëra që janë me interes edhe që ngjallin besoj kurështje për të gjithë ata që do të vinë. Operatorët që e kanë përfshirë Spilen në itineraret e tyre për 2019-ën duken të kënaqur me interesin. Unë si operator turistik kam vërejtur që ka shumë vizitor te kjo kishë. E vizitojmë shpesh dhe është një nga atraksionet më të bukura të Gjirokastrës. Manastiri Spiles daton që prej vitit 1634. Naosi i gdhëndur në formë kryqi është pikturuar nga piktori Mihali në kohën e peshkopit Kalist. Objekti që ende mahnit vizitorët spontan me gjallërinë e ngjyrave të afreskeve dhe stilin rebel të pikturës murale rrezikon qëndrueshmërinë e strukturës, ndërsa afreskët po shkatrohen si pasojë lagështisë. Vetë manastiri Spiles ngrihet shumë pranë kishës mbi një shkëmb konglomerat gëlqëror.